Pensioni Zanat mumësohet nga Swiss Diamond. Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jemi live në të shtatë me emisionin Zanat. Mbrëmja e maturës është një moment i rëndësishëm dhe i veçantë në jetën e çdo nxënësi. Është një festë që shënon përfundimin e një kapitulli të rëndësishëm dhe fillimin e një të riu. Megjithatë, është e rëndësishme të kujtojmë se kjo festë nuk duhet të shndrohet në një garë për veshje të shtrenjta dhe ekstravagante, e në një ngjarje që ngjan më shumë në një kanaxhax sesa festën e diplomimit. Pra, matura do të duhej të kishte karakter edukimi dhe rëndësia duhet të jetë të festimi arritjeve dhe jo të veshjet luksoze. Por, në Kosovë është krejt ndryshe, gjithçka sillet rreth veshjes dhe dukjes. Aqë serioze është gjënja, sa lirisht mund të themi se gjithë viti maturantëve u shkon duke u përgatit për mbrëmjen e maturës. Dhe këto veshje të shtrenjta, jo vetëm që krijojnë presion financiar për shumë familje, por gjithashtu largojnë vëmendjen nga qëllimi kryesor i festës që është diplomimi. Nxënësit më shumë përkushtohen se si do të duken në mbrëmjen e maturës, sesa për testin e maturës, që është esencial për të ardhmen akademike të tyre. Por për këtë të rinj, ashtu sikur edhe për shoqërinë në përgjithësi, që kanë mendësi seksiste patriarkale, kjo lloj feste është e kuptueshme. Vajza që trajtohen si objekte seksi, e djem që duken si biznesmen apo më keq si gangster. E ata janë veç fëmijë, por shoqëria nuk i konsideron të tillë. E kështu, temë nacionale u kthye edhe fustani i një maturantje. Se si mund të bëhet temë nacionale fustani i një vajze të re, është e paimagjinueshme për një mendje të emancipuar. Por, shoqëritë patriarkale konservatore, që nuk i njohin të liritë dhe të drejtat e fëmijëve, nuk i trajton fëmijët si fëmijë, mund të prodhoj reagime të tilla sikur për fustanin e maturantës në fjalë. Le të kujtojmë se çfarë bën të veçantë këtë natë nuk janë veshjet, por kujtimet dhe përvojat e përbashkëta që do të mbeten gjatë gjithë jetës. Dhe shpresojmë që viteve të tjera të bëhen organizime të përshtatshme për nxënës e jo festa që i lën familjet me xhepa të zbrazur nga shpenzimet e panevojshme. Dhe më që e përmenda më herët se javën e kaluar u bë, domethënë virale një nxënëse, u komentua dhe u bollizua, sot unë në qafë mbaj një zinxhir i cili është më gjarpër, në shenjë që të solidarizohem edhe me vajzën e cila u bullizu dhe që them se nuk duhet të merremi me një fëmijë ta bullizojmë. Nëse është nevoja që t'i edukojmë të gjithë, atëherë t'ulemi bashkë si shoqëri dhe të mundohemi që t'i edukojmë. Dhe për ta diskutuar sot këtë temë, në studio me mua është Milind Veluli, gazetar nga Nacionali. Mirë se erdhe Milind. Miranda Shala, mirë se erdhe Miranda. Shëngël Ismaili, mirë se erdhe Shëngël. Kënaqësi si gjithmonë. Paulina, mirë se erdhe Paulina. Mirë se gjeta. Dhe Ana Kavashi, mirë se erdhe Ana. Mirë se gjeta. Shëngull, unë po e nisë sot me ty, me që je nën edhe e dy djemve në këtë mosh, edhe paka shumë i din edhe ti se si përballen familjet, cilat janë kërkesat, si e pe komplet javën e kaluar, që ishtin, dhe më thonë, tema kryesore javës ishin maturantët. Por nuk po komentoheshin në mënyrë edukative, apo që të mundohemi që të edukojmë, por më shumë populizoheshin. Po, për mu komplet java ka qenë shumë shqetësuese, sepse jo në marë qatë gjatë me një fmi, sepse fund fundit ajo maturante pikës parë është një fmi, ajo sa mundet me i pas? 17 vjetë? 18 mas shumëti. Mas shumëti 18 vjetë. Edhe me uqu një Kosovë, edhe me u marrë me gjarprin që ajo e ka pas në qafë, një pjesë jo në marrë me gjarprin, një pjesë jo në marrë me dekoltene sa i të hapun, për mu ka qenë shumë shqetsuse. Pri anës mashkullore, pri burave, nuk më vike shumë qudi. Ata kryesisht ma shumë e kanë kritiku dekoltene hapun, edhe ishte diçka e prito, natyresht. Për mu ka qenë shumë shqetsuse, se si gratja japën vetit një të drejt, një kompetencë, me diskutu veshjen e një maturanteje. Ne nuk kemi drejt asesi me diskutu veshjen e dikujt. Veshja edhe shia është shumë relative. Se si zgjedhi unë me u vesh ti, apo ajo tjetra
është shumë relative. A është garë mes të rinjve, ka qenë edhe në kohën time, sigurisht, po në njërën shumë ma të lehtë. Tash është një garë ma e madhe, mes të rinjve që se cili po, cila po e ka kushtarin ma të bukur. Shëndër, unë kom përshtypjen që është garë më shumë mes prindrëve. Po ka mundësi që është edhe ajo. Sëpse ata ishe, ishe të shfaqur, duhom prezent në ecje dhe maturantve, dhe po gjithmon ishe... Po pas të kjo është tjetër. Gjithmon në vende ku bëhen fustanat, në vende ku regulohen flokët grimi, pas edhe për djemë, ishe të shuqru me prind. Po po, sigurisht, po kjo është pas taj tem tjetër, po për mua është shumë ashtetsu se mënyra se si ne ja japim vetës lirin me diskutu shien e dikujtë. Për që ato edhe thuhet që shia është relative dhe nuk diskutohet, për mu mundet me qenë gjarë prej diçka si një aksesor ekstra, që ndoshta unë personalisht si shengjën nuk e kisha vënë, po ja që maturantja ka vendosë. Edhe pse duhet ajo me nazonë neve rrugën, unë këte se kuptaj. Si ku dzojmë nemi ajo vetës të drejten, mas pari me marë fotografin e një fëmijo, edhe me postu vazhdimisht, e mas shumë të jam, mas shumë të më ka shqetsu gratë. Qarë komentës ka pasi ja gratë shumë? Ja ka një betës të drejten për me komentu veshjen e dikuj tjetër. Ndë është ta me bulizu, se se vishë t'ishtë komentu... Pa jo është, është bulizim. T'ishtë komentu mirë, dyqysh pratë, se i kalohet. Shumë dush me jap vetës të drejtim, na, si shush një mundim edhe me diskutu, po jo ti me marë të drejten edhe me bo postim në Facebook, apo në qfarë do rjeti social, me fotografin e një fëmijo. Edhe me tregu ti, po kush je ti, mas pari? Kush jam unë me diskutu veshjen e dikujt? Absolutisht askush. Ajo e ka të drejtën e vetë, sepse shia saj është ashtu. Ajo ka vendosë ashtu me u dukë. Po, veç, nështa unë jam kundër normal bullizimi që i kam bua saj vajzës, po ndoshta edhe këtu duhet më përzi pak prindrit që fëmijët në atë muaj 17-18 nuk janë fort në gjendje, se të gjithë kemi qenë ndoshta 17 vjeçare dhe kena qef me explore edhe me eksperimentu edhe me i kena emocionet në ngritje të lartë, kështu që mendoj që prindrit duhet më përzi pak më shumë në veshjen e vajzave të cilat edhe zgjedhin çush me dalë për maturë. Po, çfarë thash, kjo është masanë një temë tjetër edukimi. Edhe të vajzave. Është me kerrë të shtrenjta, të shkutu i vëzit, po, ata i marrin me qera. Kan të drejtë të flejë me pa. Me qera i marrin. Shoqënisë të shoqënive familjarëve të tjerë, të cilët ju shkon përshtati disa djemve 18 vjeç. Jo, nuk ju shkon përshtati. Unë mendoj që është e tepërt, është e panevojshme sepse maturat po komentohen si me qenë me gala. Edhe kjo është diçka e teprume, se Met Gala është Met Gala që paguën 75.000 euro për me himrana, e tin matur, dhe më thonë ka njërë që s'kanë me hungër bukë, edhe tani shkojnë i majnë parët bërë që për më dukë bukër. E mendoj që është e teprume. Okej, këtë është mirë me festu një sukses, po mënyra që është festohet ka shumë rëndësi. E kjo mënyra jonë është e tepërt. Unë e kujtoj vetën kur kom qenë maturante, edhe kom zgjedh, domethënë një ditë më herët, para se më kon matura, kom zgjedh fustanin, edhe i kom prej flokë keq shkurta. Ketë shkurt, edhe nështë asë së dosh me bu, po e këmë pas një fustan shumë thjesht, së këmë ditë qka është mirë, qka o keq, whatever, qatë që sa këmë ditë atëherë, po nuk i këmë japë shumë rëndësi dukjes në atë kohë, sa e këmë mendu për më knaq, më kënë shesni, po pra jemi grimu vetë, o kënë pak më ndryshe të tripit, që tash është edhe interneti, i cili është të e pru, do me thonë, është të jabu stresin edhe matë madhë, qikave të reja, më dukë perfect. Që na s'kena nevoj mu dukë perfekt, se s'është kërkush perfekt, ketë mune mu dukë, ketë kena behone, ketë kena tmeta, ketë kena komplekse, që nështëta nuk i shfaqim, sepse shkaku i bullizimit që i kam bu gratë, ose burrat, ose burrat për diçka tjetër, gratë për diçka tjetër. Ma shumë kanë komentu edhe burrat rrejtës sociali e në ardhme. Gratë për diçka tjetër, për thëmë burrat për diçka tjetër. Burrat për diçka tjetër, po. E dy fesh, dhe me thonë, në konë kjo. Një shëqni komplet është marrë me një fmi. E ta është një shëqni patriarkale, që e imbron, jo mu vesh, jo mos mu vesh, jo mu desh, jo shumë anekni, me e bulizu një qik të vogel, unë s'po përputhëm bre diqysh dësane, heq, dhe me thonë shëqni në tonë. S'po di ka du të mu fokusu ma shumë. Miranda? Po. Si e pe komplet javën e kaluar? E tërpshme. Edhe... Për çka tërpshme? Është e tërpshme se... Mjërën si është organizu matura, apo si është komentu më shumë? Jo, po du më ndalë të komentimi që është ba vajzës. Fillimisht që ndrën, masa bulizan, shoqënia jonë është bulizuese deri në pikë fundit, po mendoj që duhet më kthy pak te problemi kryesor, kështu që prej kësaj studios, po du më thonë marrë, krejt kolegëve të mi gazetar, kolegëve ton gazetar, të cilët janë
persona me ndikim, persona me shumë ndjekës në rrjetet sociale, edhe kanë qenë ndërtpartë që kanë nisë me bo statuse, në çfarë do lloj forme që i kanë bo, ku e kanë impliku një vajzë e cila nuk ka zgjedh me qenë virale. Janë ata të parët që e kanë nxit krejt bullizmin që është bë mas nëpër masës. Nëse ata nuk e kishin publiku foto, nëse ata nuk kishin nisë me shkru, persona që janë më me ndikim, edhe masa nuk e kish pa krejt çka ka ndodhur. Pa e mendu gjendjen që mundet me pas vajzën ashta. Pa mendu kur gjahe, pse duhet na me diskutu që shovesh ajo, pse na si gazetar, ku është etika, ku je nis. Për mu kjo, nuk e di asë që shumë me komentu, do me thonë, ka qenë shumë marë, edhe kom kërku edhe në rjetin të më social, kush ka bodi që ka til me fshi, se nuk mund me ditë të ndikimin që ka me pas. Po dhe, na jena vetë gazetar, edhe na shtam filime tona, na kena zgjedh me konë figura publike, me një formë ose tjetër, edhe nuk më i me thonë që nuk jena ndiku prej komenteve të ndryshme. Ndikohemi ala. E jo dikosh që thjesht e ka kap kamera të kalu rrugës që atë, pa dëshirën e saj, ka dalë, jeshtë prej foto, jeshtë përnda foto, është komentu derin pikën e fundet, e prej kujt fillimisht prej gazetarve. Çka po vret prej masës? Na duhet me botë, na duhet me botë kundër të një me nxit bullizmin. Dizajnerat ul stilista këtu komentu veshët e maturantëve. Pse? Po kjo, pse do të më komentoj kjo? Po kjo është arsye që vitin tjetër shpenzimet me qenë edhe më të mëdha. Exactly. Sepse ti deri sa po e komenton që un apo gjenerata që shkoi nuk është duk aq bukur, gjenerata prej gjeneratës tjetër pritet më shumë, që i bie se ata duhet të investojnë më shumë. Ajo çka mua më shqetëson njerëz zakonisht shumë është që kur e kuptova temën që kemi me diskutuar dhe gjithatë se çfarë po ndodhte gjatë javës që shkoi, bisedova me disa prej rrobaqepseve, edhe më thanë që një numër i madh i vajzave, sepse vajzat shkojnë me kep fustane, vinë me fustane të cilat kërkojnë shumë punë, me fustane që kërkojnë materiale jashtëzakonisht shumë të mira dhe të shtrejta. Dhe çfarë ndodh është që kemi arritur një marrëveshje me prindrit për me pagu fustanin me këste. A e dim na që ka pëndohë në këtë shëqëri, na ka përfshi si përfatsorja e jo substancialja. Pra, deri sa prindrit janë të gatë që me shku me e bo një marveshje me roba qepset, që me e pagu me këste një fustan, i cili kushton prej minimumi 200 euro e deri në 1300, e dëgjova 1700 e 1800, që me bo me e morë dhe lopin te me e qelë kretë dhe me inxhe kretë të shatë një ka një, ty be 1800 euro zvojnë. Seriozisht, mendoj që si bojnë. Se ku më bo një logari, por do me thonë, po flasim për një investim si përfatsor dhe jo substancial. Dhe ku flasim për investime si përfatsore, duhemi mundohet pak edhe të rezultatet në testin PISA, ku nëzënsit Kosovar kam përfëndurët 83% dobët në ledzim, mereni me men. 79% dobët në shkend dhe 85% dobët në matematik. Kjo është për vitin 2022. Nuk është fajtori në zonë, sa këto është fajtori sistemit edukus, përfshirë mësimdhënësve, përfshirë kurikullës, përfshirë... Se nuk e përfëndohar, nuk thashe, jam të i fajsu në qata fmi, unë jam të i fajsu që shëqëri, sepse ata jënë duke u eduku prej qësaj shëqërije. Dhe nëse vim në këtu me i fajsu fmi, të atër kemi dështu në amaspari. Nuk jemi të fajsu fmi këtu, jemi të fajsu një sistem, përfshirë edhe qata print, edhe qata... Edhe mediat, edhe mënyrën që shedukohë në shkolla dhe gjithë shka tjetër. Sepse një print, i cili pajtohe që duhet me shku me e bo një pages me këste për një fustan megaloman, është ju ahujtë fort në edukim. Pse, se nëse unë e vajzës tem nuk i thomë, shtri kam bëtë se e ki organi, njëm të e keq eduku. Me që thasë, Paulina, nuk mundemi me vërsu fmit në aspektin si kur ne që jemi që i vërsojmë, se të rriturit, ne i vërsojmë për gjana shumë në ndryshe. Të gjendrullat të prindrit? Prindrit, kure shef fmijën e ti. Që po mbetet anash, po ndohet nga shëshmija. Jo, nuk mbetet anash, jap sa ke. Unë mendoj që kjo, këtë më shumë dhe duhet, jo, mendoj që ministria e arsimit, mendoj që shkollat, mendoj që sistemi kompetensimor, dhe duhet të ndalte këtë organizim se si organizohet dhe rritash. Po, në mënyra është të gabume. Kështu si po organizohet. Mënyra është të gabume. Vesh për me rizë që ta tani ta jafë fjallin, vesh për du me dhe anë një shembol. Thiret e ka emrin Jerik Hoxha, është prej Prishtinës edhe jeton në Finland. Kjo është një artikull, një gazetë finlandese, fletë për mbrëmje në maturës atje. Është një balo, edhe une ju më interesu pak ma tepër se qka thët artikull edhe pse ka ndalë këta këto. Kjo ka qenë moderatori i balus në mbrëmje në maturës atje ku ka qenë, edhe Jeriku të regon që i ka marrë me qera robat për mbrëmje në maturës.
kjo partnerja e ti e ka bu grimin vet, e ka gjetë një fustan të thjesht që i ka nejtë shumë bukur. Këtu s'pëdalot në shtashon, po kamerën se mundën me fokusu, po edhe me bo Google Search, zhjëri hoxën e gjeni, edhe shini këtë fotografi se sa bukur duken këta 2-3, me roba kash thjesht, me një grim qash thjesht, edhe të regon që një numër i madh i shoqeve të ti, dhe me thonë, i kanë marë fustanet ose me qira, ose në Finland, kanë shku kanë blenë në second hand. Unë nuk përdu me ngrej paralele dhe me thonë Kosovë shko blenë në second hand, se di që është diferencë madhe në cilësin e asaj se shka ofron dështë në Finland second hand dhe në Kosovë. Përdu me ngrej paralele në mendësi, sepse nëse në Finland, në Finland kemi të bëjmë me një shtetë që ka të hyra, që dihet në krasim me Kosovën çfarë të hyra ka, edhe të rinjtë ati vendi, shkojnë edhe janë të gatshëm me huazu, me marrë me qëra, ose me shku me bletë diçka që është e bukur e pasur dhe duket e re, në second hand, bravo ju qoftë, kjo është kulturë. Ne kemi problem me kulturën e huazimit, pse mos me huazu një fustan për një natë nëse unë nuk muj me e siguru. Ka, ne kemi huazim, problem, po e pagun shumë shtrejt. Jo me huazimin, ne kemi problem me u duk. Po kjo është që sjemi. Që kjo problemi, shëshëria fiktive. Do më thotë kompleksi i të mos pasurit, të na është kompleks shumë i madhë. E prandaj, që bulizohen, edhe bulizohen, po... Për qeshen ata që s'kan. Po dhe kjo... Si do në shkollat e mesme... Kjo është e të mërshme, po është shumë gjëna. Do më thonë, keq kjo qka është të ndodhë të na është presion psiqik. Do më thonë, pra ndodhë mija me pasur presion. Që kjo rjevë kresisht të nana. Ta dëgjojmë edhe një linë, si e pre komplekjave në kalume dhe çështën e maturës. Bromja e maturës edhe më nëse organizohet tani nuk ka ndonjë organizim i shullor që s'ndodh kërkon tjetër në botë. Ne këtu kemi të bëjmë me unin e përsosmërisë. Uni i përsosmërisë është një fenomen krejtësisht kapitalist i cili shfaqet në mënyra të ndryshme në shoqëri të ndryshme. Në Finland shpërfaqet me second hand, në Kore të Jugut shpërfaqet me operacione plastike, në Kosovë shpërfaqet me tesha të shtrejta për mbrojmë e maturës. Problemin e kam unë që mbrojmë e maturës nuk është vetëm një ngjarje zakonshme, që nuk ka asnjë zarar në to. Unë mendoj që mbrojmë e maturës është një pasqyrë se çka synon shoqëria për vajzën edhe për djalin. Por më shumë, unë mendoj që mbrojmë e maturës është një sociologji e shtypjes. Ne mund të lexojmë sociologjikisht mbrojmën e maturës. Mbrojmën e maturës nëse e shej ki dy një vajzën e djallë, për janë dy reshta, janë dy reshta dhe zakonisht djemët janë ma të zhdervjelt, janë ma të kleveshëm, vajzët zakonisht janë të heshtura, nuk flasin fare, disi janë të marrushme, nga ajo s'ka shihet me sy të lirë, dhe vesh zakonisht i shetë që vajzët trajtojnë paka shumë si objekt, veshën bukur, me taka, veshën po me fustane, i kofizon lëvizën e tyne, këto krejt edhe thajt e gjate, edhe mënyra se si veshën bërën e maturës, edhe takat ja këfizon lirin e levizis. Në anën tjetër i ki djemë që veshën me kryesisht... Kryesisht si edhe më thonë si dondër, me kjerët të shtrejta, edhe këto djemët janë subjekt i cili e posedon një kjerë, për dresa vajza nuk posedon kur gjo, aja hyp në veturën e burrit e djallit, normalisht, shkon e edhe mera i djallit, edhe këto pra... Jo, se merë zbucan, shkon e merë, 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 edhe në bazat të ndarjeve klasore. Apo do të thonë që s'duhet më mbajt? Ato e sheh domthonë që përveç të ndarjeve gjinore që i përmenda, i sheh edhe ndarjet klasore. I sheh njerëzit e varfër që mund të jetojnë, që shkojnë ditën e maturës, harxojnë për te mundësive të tyre reale. I sheh njerëz që marrin borxh për më duk bukur në mbrëmjen e maturës. I sheh vajza e djem që shkojnë edhe i marrin me këse që e përmendi Paulina. Këtë kjo është ndarje klasore për arsye që nuk dëshiron të theksohet varfria e tij. Momentin e parë kur ai ka frikë nga klasa e tij, këtë rast varfria e tij, nuk kupton që ai i frikohet bullizimit. Me qenë se këtu përmend vazhdimisht bullizimi, unë mendoj që bullizimi është një mjet normal në shoqërinë tonë. Na nuk duhet më të çudit pse, nuk duhet më të çudit në aspekt pse sot është bullizuar një vajzë pse ka marrë gjarprin ose djep që është bullizuar ana pse i ka tatut, ose nesër që mund të bullizojë Miranda pse i lyn flokët kuqe.
kjo është mjet normal, këtu bullizohen vajzat që kanë shami, vajzat që s'kanë shami, vajzat që veshën shkurt. Si do të bullizohen homoseksualet? Bullizohen homoseksualet këtë shoqëri, kena terme pejorative për homoseksualet, kena terme pejorative për minoritetet, kena terme pejorative për gratë. Për cilën kategori shoqërore që neve nuk na shkon për shtatin, ne ja gjejmë një term bullizues. Këtë të i dina na që shna rrit në shoqërinë tonë, edhe këtë i dina fjallë që për ditë na tentojna mi shmangë, për mësë me bullizu tjetën. Në fund të ditës, shmangë e bullizimit është një projekt emancipus që kur s'përfundon. Edhe ne her pasere e gjejmë vetën që e ndalëm për mësë me bullizu diko tjetër. Edhe nuk do të më çudit nëse ne sra në 2025-ën pra kam bullizu një vajzë pse e ka mojt në vend të gjarë prit krokodilën. Edhe kjo vajza që e ka mbajt gjarpin nuk ka bërë kurrë shkelje etike. Në botë janë mira krokodil edhe gjarpra që vritën. Jo, që vritën. Që vritën për më vesh të pasurit. Po po. E përderisa këta nuk bullizohen, edhe e gjejmë na një. Jo, dhe ata bullizohen valla, gjuhën bile me rrodh. Me shenjë të vjetra. Kjo që do të mbrojnë edhe vërtetu këto më ashtu një dozë, kjo çafora që unë kam nut, edhe është ari dhe është një prej çaforëve më të shtrajta që mundet me kon, për shkak të rëndësisë dhe cilësisë edhe krejtë që ka. Dhe momentin kur ti e vënon një çështë çaforje, nuk bullizohesh. Pse s'është shtrajt? Po pse duhet mos më bullizu kur krejt grat? Edhe krejt tash i kom patë në për fitnesa, në për plazha, gjithmonë po shkojnë me are. Po, edhe me are të kësaj kategorie, do të thonë, këti nivele, gjithmonë disha të u shfaq me to, pëse nuk bullizohen këto. Por e kanë gjetë një vajzë, edhe që kam kara mas shumë të nësy, e gjithmonë e përmendshin që është ngashtimja. A, po, për të është bullizimi. Për, ka lidi që ngashtimja, ajo që ka i shkonë për një me kokra yllit, qik e bukur, e re, e mirë, nxënë se nështë shumë e mirë, që e ka një të ardhme të për mirë për para, por shoshnis në kimi aftoj kjo, dhe dashën që jo, gjithë... Jo, se shoshnia do me të poqë është me synin e vetë, se shoshnia të na është e qëditshme. Ata dojnë me të poqë është të qysh ata dojnë, ata nuk të pranojnë që është të qysh je. Na problemin kryesor të bullizimit e kemi pikërisht pse dojmë të ndryshojmë jashtë. Unë komunikova. Sepse nuk i pranojmë ashtu që janë. Shumë unë kam komunikuar me vajzën fjalë, që është përmend. Sinqerisht, kam komunikuar me politikanë, me media ndryshme, me figura ndryshme publike. Mënyrën se si ka shkruar ajo vajza. Asnjëri nga ata nuk ka shkruar. Për shkak të skuaj lidhje. Ti tregon se ajo mund të jetë jo, është, sepse nga Paulina përmend, 75% nuk janë të mirë ose më shumë se 75. Po. Nuk janë të mirë në lexim dhe shkrim. Dhe ajo ishte e jashtëzakonshme në shkrimin në mënyrën se si komentuan. Që automatikisht e kundërshton krejt pasën. Po pra. Po, nuk arrin me kuptuar çka është gjë. Po kundërshton edhe pisën. Kjo është më fatkeqësi, do të thonë analfabet funksional. Nuk arrin me kuptuar çka lexojnë. Është që për disa vite me radhë në mediumin ku kam punuar ka qenë një memorandum bashkëpunimi mes Ministrisë së Arsimit edhe me mediumit ku kam punuar për monitorimin e testit të maturës, edhe për disa vite me radhë kam qenë në monitorim të testit të maturës në disa qendra nëpër komuna të ndryshme të Kosovës. Ajo çfarë kam vërejt, përveç të gjitha atyre të lëshave të mëdha që i kemi raportuar, përveç rrjedhjes së pafund me të pyetjeve të testit etj. Nëpër jetën sociale që i kemi raportuar, jemi munduar me ndalu, unë kam vërejt një lloj mungese të interesimit ndaj të ardhmës së tyre prej këtyre të rinjve. Dhe kjo është fatkeqësi që mu po më dhem, sepse pasaj që kjo PISA që po bëhet çdo vjet, po na qet keq e ma keq. Pra, jemi në një shoqëri në të cilën ne duhet me ngritzonin fort dhe më thon këtu në trive. Hajde po ndalim edhe po flasim për prioritetet. Hajde nuk po flasim për sipërfaqësoren, por për esencialen. Çka doni me bëj ju në të ardhmen? Nuk është viti i fundit biseda e vetme që duheni me bëj për mbrëmjen e maturës. Vjen testi i maturës, mandej keni pranimet në fakultet dhe tjerë gjë. Po, nuk do të thonë që nëse don më dog bukur nuk e mendon çka kam u bën nesër. Jo, nuk do të thonë. Ideja, jo, nuk do të thonë që ti më u dog keq. Me idenë që unë e kom e mendu veç për... Nuk besoj që krejt... Ideja është me i vendos prioritet... Për një vjetë fron... Edhe besoj që e kanë prioritetin kryesor që ata... Jo, jo, po shihen rezultatet... Po jo, pse është vesh bukur... Po shpë që e kujki pisen... Që e kujki pisen... Se menama, ajo, qëre, puna e pisës është dishka tjetër, ne jemi të folë për dukje, ne jemi të folë për bullizimin që ju ka bo këtyre trive dhe që po vazhdojnë një bo për pëllamjen e tyre. Vajzat fjallë, pe marim si shembo, që në ka super nëzohën se e mirë. Automatikisht bjenë kundështim me këta që ka pozitit. Jo, do më zdo shmërish pëse ti ndohën
me pas një fustan të mirë. Na kemi arsët për një vajzë me fol. Jemi të fol për këtë ta. Ka qenë si shembull sepse ajo është për shemb një javë. Na unë po flas, unë kështu fol ndër vite. Kështu fol ndër vite. Është prioritet mësimi sigurisht që duhet me qenë. Pa tjetër, ajo asë nuk diskutohet si temë. E po, pra, nga kjesa e modhe, lidhët me pamjen fizike se si shkojnë këta tri në atu. Unë jam të... Edhe nëse gjem të vojzët e reja, nuk e din se qka do të bëjmë jetën e tyne, probleme është në shkolla nuk ka qenda për orientimin e karierës. Absolutisht. Shkojnë probleme të asensionale. Pra, viktima... Që që kjo është temë shumë e gjithë dhe nga qëtë pitemës se vjeve të edhe nuk nga qëtë pitemës. Nuk janë për shkak të qëti sistemi të keqë edukimit. Mësimdhënës nuk është i kualifikuar. Po shëtë fëmijë të ardhë dhe rinia jonë, sepse sistemi arsimit është i gabushëm. Po shëtë rinia jonë nuk e din kur e krynë shkollën e mesme se qka të në studiu. Sepse nuk i kanë orientu prej shkollës filore. Këtu ka problem sistemi. Ne thamë që nuk jemi këtu me i fajsu fëmijë, sepse fëmijët janë viktima. Janë viktima të keq edukimit. Po pra, kemi sistemin e arsimit. Edhe nga rikë, edhe nga, që po themi, nga shteti, në këtë ras me munges të edukimit të mirëfell. Ajo që ka isha duke thonë, nuk isha duke thonë me qëllim të fajsimit të atyre fëmive për ato sjellje. Isha të e thonë me ndjen keqardhje ndaj atyre sjelljeve, për shkak se kisha desht me pa maturantit të cilat më shumë ishin të preokupuar a qysh me preokupu, me plëcu testin, se sa me dorzua dhe me thonë që kash dita une, po nuk e di as qka kombo. Me i bo 3-4 vjetë shkollë, edhe me thonë nuk e di shka kombo, është pjesë për të cilën duhet me folë, sepse kjo është ma substanciale, se preokupimi, ta themi, një gjysëm vjetër me edukje dhe me maturen. Rruba që e pëse që i këmë kontaktu, të gjitha më kanë thonë, prej janorit kom fillu me i marë porosit, prej janorit kom fillu me i ndo terminet, pra një gjysëm gjysë vjetër... Dhe me thonë që kej 6 mujë kanë mendu veç për fustanin, një në kohë kanë mujë mi bo dhe provimet edhe mi bo prej gjana tjera. Sigurisht që kanë qëmë të mëtu. Osh një preokupim që s'kanë pas nevoj me mbingar ku vetën. Përshto jam të desh me thonë. E kemi edhe fuqin edukurese. Po që e gara që e kanë të mbjellon. Po që kjo gara është e gabume. Në kohën të më, unë thomë, sigurisht që ka pas vende, po kanë qenë qashtë pak të asa nuk janë vrejt. Njëtë, që se te ke bo një ditë maherët, unë e garantia një ditë maherët, ja qa ditë e kom ble fustanin grimin, e kom bo që shkom ditë vetë, edhe flokët i kom regullu që ashtu që shkom ditë vetë. Edhe prindërit të tuaj, s'kishin hyme pa ku për kështë. Ta shune sune lypi të njëtën, edhe unë nuk kom vajza, kom djemë, po sikur edhe kisha pas vajzë, s'kisha mujt me kërku të njëtën, që shkom kalu unë para 30 viteve. Ne po arrojnë që... S'kisha mujt sepse konat kanë ndryshu. Konat kanë ndryshu. Isha kujdes në edukim. Në mënyrën e edukimit që mi të regua saj që jo prioritet nuk duhet me qenë veshja. Një duhet bukur po, po jo veshja me qenë dhe jo të domës doshmërisht të shtrajt. Na vish po arrojnë në poshëm për cilën po flasë. Edhe na kemi qenë matur, edhe na jemi preokupu po ashtu të atërin që të matur. Ona nisi emisionin duke e kritiku vetën. Ta është nëse dërme më pytë mu personalisht, lejëm me të regu. Vish po me thonë që nuk mundem i më shonë që ata e kanë fojnë, frikë e kanë fojnë. Êshtë sistemi që lëshë që një, na i kanë fojnë. Qka për du me thonë? Në kohën kër unë një më kohën maturante, ju betohem, gjitha ta që më njohin, e din që financiarish, familia jem i ka pas punt ma mirë se pjesa ma e madhe e fëmive që në kohën atë klasë. Dhe, ju betohem që fustan jem më kohën ma i liri, prej të gjithve, jo i keq, jo i shëmtum, ma i liri. Nuk po të regoj sa më. Sot që s'ka që vishën fustan të lira, ka që uazojnë prej. Jo më retrolla, më reka ndryshu sistemi. Jo se nuk është, nuk janë krej familje të pasura. Na i kena pa 2-3 video në media që ka ndale ka kushtu 1.000, ka kushtu 300 euro. Ja, nuk janë 2-3 video. Po janë gjitha ato familje që nuk kanë mundë, janë gjitha ato vajzat që gjenë zgjidhje dhe marin uapri një shoqës prej dikuj tjetër. Janë, jo aty këto. Se po plasëm edhe për e po se përfaqësore edhe dukjen. Po, për mu është shqetësuese edhe dukja se si duken fëmijët në 18 vjeç, 17 vjeç. Po, duken shumë atë bëra në sa që e në moshën. Mi lindi veç e tha në një formë tepër të mirë që unë pëlqeu shumë, ato duan duken sinuse, do më thonë andra e vajzave tona në shkollat e mesme, është dukësh një sinuse,
Por më njëve është fatkecia më e madhe. Fatkecia jo më e madhe është se nuk janë vetë shkolla vetë mesme, po janë edhe është edhe ajo semimatura që është në klasë 9, që është mosh 14 vjeç, në ashtë shaloma dhe është që në natyrë të femrës, gjithmonë unë e di prej vetës po nisem, kur kom qenë shumë e re, gjithmonë kom pas qef me u duk ma e vjetër. Nuk më fakt unë s'fajtona me natyrën, në këtë në mësimit gjitha. Jo, kryesisht është qashtu. Kryesisht është qashtu. A duk është shumë atë vjetra në maturë. Do të temi vetëm pas pak të diskutojmë për njërën e veshës, mos diskutojmë vetëm për parat, por diskutojmë se çka paraqet ajo veshje dhe se si duhet të organizohen në të ardhmen matura. Unë i falenderoj Swiss Diamond dhe Haggis. Haggis janë produktet më të mira në vend për fëmijët tuaj, kështu që zgjidhni brendin amerikan. Gjithashtu sot e falenderojmë edhe Fisi Gold. Shihemi vetëm pas pak. U kthyem përsëri në studio për të vazhduar diskutimin se si duhet të organizohet një maturë. Pse? Po kemi ka shumë të lashe të teme dhe është ajo paraqitje e duhur për fëmi. Sepse, ta kemi të qartë të njëherë, ndonë se shëshëria ndoshta nuk i konsideron, por ata janë fëmi. Mirlen, i kujt konsideron që është faji paka shumë për një organizim të tilë? Ajë që ndronë një ministrisë, apo pse po vazhdojmë që të kemi na tash, organizime të tila? Me është sa di, këtu bëhen me letë të dëkave, të drejtërive komunale të arsimit. Me gjithat më mënoj që drejtëria e arsimit vetëm i respekton kërkesat që vinë nga poshtë, që vinë për nxënësave, që vinë për prindve që dështërojnë me i pa duke dalë atë paradën e... nusove. Paradën e maturantëve. Mënoj që është kërkes përgjithsisht kulturore, që vjen prej poshtë edhe shpërfaqet në këtë mënyrë. Deshta më lidhë edhe pak të ndarja gjinore, po dhe të bullizimi. Është interesante që janë bullizuar kësaj rrëdhe vetëm vajzat. Gjithmonë bullizohen vajzat. Për shembull, të... Po s'kom pa që janë bullizuar e nai. Jo, as pak që di. Qka kom pa në është edhe disa shkelje ligjore që bëhen gjatë organizimit të bërëmit maturës. E para është që është djemë që janë në moshën 18 vjeqare marrin kjere me qira. Ata s'kan drejta s'vëzise. S'kan drejta, shumica pjetër nuk kanë leje, me shumë gjas nuk kanë leje. Për shkak se shumica prap janë të mitur. Kanë një të rrallë që ka 18 vjet. Ose 19 varet, qysh është regjistruar shkolla dhe ai ka po 4 vjet. Jo, shumica është 18 vjet ose 18. Po a është shkollë profesionale apo gjimnaz? Kret varet çka ka kryme. E para është kjo, domthon, shkelet ligji i patent shoferit. Mirë, qiroja, para më kërë me qiroja paguhet prej prindëve për zonësat që janë mosh minore. Kjo para, e dyta, aty pihët zakonisht after party ka, që këto nuk e përnajnë në mas një pënive. Këto e kisha të janë në thonë. Këna shkëmërë në vetë. Marja me qëra e vilave. Mos mojnë këto të shkëmërë analizusa. Vedem se kemi qenë edhe na tri, edhe unë kom qenë në bromet maturës. Tash është trendi me marë me qëra vila, edhe me umblidh mas nejës. E ku është problemi, pra? E dyta është pirja e alkoholit në moshën 18 vjeqare. Por nuk kjo është problematike. Pijet vazhdimisht. Pijet edhe para bromes maturës, po me qenë se pijet gjatë bromeve të maturës, para bromeve të maturës, nuk do të thotë që do të më lejojnë bromen e maturës. Ajo që ka është e jashtëleshme para bromes maturës, është edhe në bromeve të maturës. Nuk ka kështu një lloj, le të themi, arsyetimi pse ka qenë brome e maturës dhe më lejo alkoholin në moshën 18 vjeqare, por shitet alkoolin në moshën 18 vjeqare. Raste ka që vetëm semëdhënësi ofrojnë birra nxënësa. Kështu ndodhe edhe në ekskurzion. Po, edhe në ekskurzion. Ekskurzioni ndodh gati 9 muaj më herët apo si po i bjerë. Shtator, do të thonë kur e fillojnë vitin e fundit të shkollës, të shkollës së mesme, edhe çka unë e kam kuptuar prej maturantëve është që të gjithë janë deri në atë ekskurzion. Edhe që ka mujë me thonë është edhe në gjeneratën ti me ka pos edhe është ka qarkullu alkoholi. Ta është mundër me thonë që ka të gabu me kretë rinja e bën këto. Na po flasim për formën që është po edukatë. Nuk lejo, nuk lejo është shqitja dhe konsumim alkoholi në moshën 18 veqarë. Kjo është jashtë eqme. S'kemi të bëjë kushon të me moralitet. Po, se të shumica po i arsuetojnë me qatë Miranda ide. A është problematike mënyra se si organizohen? Tash, kur folim Mirlindi se paka shumë e paraqitje sikur pse më bon, në atë kuptimin, kush ka faj që po bon. Unë
Personalisht, mendoj që nashta ishte dashur me pas gjatë atyre viteve të shkollës mesme, naja pak më shumë, organizime pak më shumë, që mos më shkoj vëmendja dhe mu tepru që ka të shumë, se edhe unë nuk jam dakord me mënyrën, sidomos këtë pjesën e alkoolit edhe duhanit, veturave, pa leje, gjithçka tjetër, nuk isha nalë shumë të paraqitja, qysh duken edhe qysh bohen, po nëse... Kishin ma normale që edhe ata që atyre viteve me najtë me njënit tjetërin ma shumë, me gjithë shka ma shumë, nuk ishkon vëmendja që ka shumë edhe nuk ishbo që ka që ma dhe si... Ata rrinë për dhe shumë, komentu, nuk ka organizime, nuk ka nejat mi aftushme, është i vetëmi moment, nështë ta prej krej që atyre viteve, ku janë shumë të lirë dhe prej familjeve tyne, me dojnë dhe me najtë dhe me... Po, gjithë ku në botë kanë nejat ndryshme, organizimet ndryshme, bojnë piknike ndryshme, ku dion, diçkat për shtashme nashta për moshën e tyne, mos me konë fokusi komplet që aty, se është e vetë një anot që e ndjenë vetën të për të lirë dhe mas neje skalojnë. Kështu që unë qëto është o problem. Nëse këshin qenë pak ma të lirë, nashta ndër vite, ndërko, ishin mësua dhe nuk ishë botë qëka që problematike. A do të më vazhdu më organizu që po organizohen mbrëmjet? Jo në qëtë mënyrë. Po jo mësë me pas mbrëmjet maturës që shpo kërkuat. Ideja nuk është, jo nuk po kërkuat mësë me pas mbrëmjet maturës. Nuk kërkuat, nuk po flasë për këto personë dhe që po kërkuat. Ne po kërkuat në organizacionin nëse shojme është... Unë që unë mendoj që nuk ka nevoj më organizu mbrëmjet maturës në këtë formë që organizohet hisesh. Në këtë formë, po, pa kojme. Mendoj që të duhet organizohet në certifikohesh në të diplomoheshin studentët. Po, janë ceremonia. Qfar feste? Nora, qka lyb një 17 vjeqar, një 18 vjeqar, qka ke lyb nga 12 natës? Ok, në mikëshyre në profesorave. Qka ke lyb të? Në mikëshyre në profesorave. Edhe një më kam pjesh. Edhe unë e dit, edhe në të e dit, e po nuk ka nevoj, nuk ka nevoj që ata një të ardhë në të pendohen për ato që kanë marë pjesë të diqka. Unë kështë pendohen se të cila moshe ka të vetë, një kemi shiu, edhe në kemi prej unë ka e qenë zjozë, e boj mend që kam nejtë dë nora 10 vjetë i gjysë, se a boj mend që të kanë dohtë para 13 vjetë, nuk boj mend shumë sërë, cila kanë qenë detajë. Në që në mbikëqyri është okej? Por, jo, unë nuk mendoj që duhet me shku në një organizim ku një këngëtar kënën në konkurgje kundër muzikës Salava asë dasmave, po kënën këngët edhe të dasmave, po vjen qifti, po vjen ajo tjetra, këtë tjetra, në një mramje të maturës. Vajta që duhet misi, se duhet me u zgjedh misi, pse duhet me kënë rëndësia ka që fiziku dhe të tonë. Mërë të gjithë janë të bugura. Nuk ka dhe sutim, me shku me fotograf personal të angazhume dhe kjo bo trend, dhe me thonë një fotograf i cili ka me nga veç mas zonës ose veç mas Paulines, edhe me fotografu gjatë kretë eventit Pauline, ose me i bo foto ekstra e tjere tjere. Këtu janë që ato shpenzimet megalomane, për të cilat më po flasë, që sot në botën e teknologjisë nuk kemi nevoj me i bo dhe me jetë një jetë... Mërë për veç shpenzime edhe banja, dhe leti përjashtojmë fëmijët se fëmijët nuk dinë çka është mirë, dhe na po thonë që s'pas kemë dinë çka është mirë. Që unë duna pa tjetër me undale dhe me të regu kur Lumi, djali jemi madhë, ka shku në Oscars, i ka pas veç 13 vjetë. Do më thonë, për një me ka shkel që atë të pi unë e kuqë, që te kalon gjdo mature, gjdo... Që është tamam të pi kuqë. Super tjeshtë ka shku. Lumi ka pas edhe teshat e huazume. Teshat cilat ja kom japë, sepse unë s'kom qenë me Lumin, cilat ja kom jopë me vete, kanë qenë tesha qështë lira që unë ja kom blej. Sepse unë kom dashtë, djali tem i tërgu se qështu i kom rritë fmit që jo gjithë shka që është e shtrajt mundet me qenë e bukër. Edhe një sens shumë i lirë mundet me qenë shumë i bukër. Morë të ki stil. Edhe pikrish këto ja kom thonë, kur qka në tje e kime pa madhështin e njerëzve. Madhështia është në mendësi. Nuk është madhështia në dukje. Ti mundesh mu duk bukur edhe me 10 euro. Po edhe me 1 milion euro mundesh mu duk bukur. Mundesh mu duk shumë e shumëtume me 1 milion euro. Ideja e posedimit nuk është ide që rrjedh për shoqërisë kosovare. Posedimi, pasja e gjësendeve në vlerë është universale. Është shtys kapitaliste. Njerëzit e pasë është shtyhën se kush e ka aeroplanin privat më të bukur. Po është një fargare në vete. Do të me thonë që kuku që përbojnë me tërën të tunë. Njerëz në përbojnë shtyhen me jate. Por është një kategori e njerëzve. Na po shtyhen me të gjithë dyqysh. Na jemi bullë në mos. E kjo është qëtësuse. Se isha në Zvicër i po shikat e reja kretë bretësjeshta.
Kripret të pa preokupume me dukjen pse vajzat tona me engarku vetëm pse një kja. Veç pa, preokupume në latin e bukurin. Për deri sa shkojnë a salone për me i heqimet. Ajo është në regull, kripret. Për deri sa i në heqin, i heqin vetullat. Për deri sa i në... Organizem na duhet me prit. Ok, sistemi arsimor, familja, nuk e di pse jena nga ka folim krejtë kohen, që shpo duken po ngarkon, s'po ngarkon, se po flasim për bullizem edhe jena të bullizuna qëto vetë qëtash. Na jemi të folë për një folë që është uja imponu po, të rinjëve edhe... me ungarku psikikisht, endo njëherë edhe fizikisht, për shkak po, se masa po e kërkon që është tëtë. Sepse sikur, ti kishe pyt një pjesë për tyre, a ishe ndi më mirë në një fustan, si ma të tjeshtë, apo në këto që e ke veshë edhe i detyru gjithë natën me ngrejshak, kishin thonë jo valla isha ndje mirë në qëta ma mirë, edhe isha kësu isha këna. Po jo, me se të bëtaj që veshë dhe kështë diska që në ndjetë mirë. Jo, më të lëtesh ndjetë mirë, më të që shke veshë. I kom pa të jetë, arre, me të një ashe pa veshë. Kërët probleme. Edhe atë përdalim për mirë që kam patike, që lirisht mu i me jetë, Jo, në shtikla kemi problem. Shtikla, jo, është problematike në jetë me shtikla. Jo, së është për ty po, për mu thash. Është të njëta shumë vesh. Edhe si mujnë, edhe si mujnë, kry feminist, e ka thonë që shtikla është problem për gratë. Kaj të është regull, po bërë që është shtikla kitë, ti ka shtikla ka është me sotë. Ma ndjenë me druma e bukur që është të bërë e vesh. Është kërkesë maskuliste. Jo, edhe grozë zakonisht, edhe grozë zakonisht internalizojnë idealin e bukurisë që e perceptojnë burra. Burra dëshirojnë grozë në shkon fitness. Nuk fajtojnë. Jo, me çan trupin saks. Burra grozë dëshirojnë. Burra dëshirojnë. Çka kam ndërtej për veti më sporë. Pa mas tani për sa ne të tjerë. Fakto që çto thonë grozë internalizojnë, që internalizojnë idealin e bukurisë burrave. Ashtu është vërtet ti më thon për veti për shtikën, se ti ke vesh. Po ti vesh, unë po thon për lëvizjen e minja feministe, shtikla, shtikla, është simbol shtëp për grot. Nuk është simbol, simbol shtëp për shtëp. Po shazote, do të të prodo livra feministe mi ledzua. Jo, s'ka lidhe, une nuk pëthëm këto që feminizëm e tashtë, nuk pëhina feminizëm, të pëhina përsanet personalet në njerë. Nëse do me vesh shtikla vesh, nëse do me vesh nuk vesh. Binit e mija në personalet. Edhe bëjë dhe një janë feministe. Ka thu për, apo do të apu një letër për me lezu për feministe. Fiks. Nuk ka të bëjë kjo me feministe. Edhe e kupton që shtikla është model i shtypje se grave. Nuk është model i shtypjeve të grave. Është që shtje i jutë. Janë nëse do me veshe vesh. Shkrujë një liber edhe rëzë e të arinë Simonës. Unë e më me që një përmë të rëzët për shë Simona, më të fori. Unë më fori për vete. Unë më mirë, unë më ndinë, unë e Po jo pre se s'pa të bëjmë bura, po në vete i veshe. Në momenti, ashtë që të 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 shtikla shumë të mdoja, me fustona që janë të parehatshme, etjere, etjere, në një kohë të caktume, okej, okay, ndoshta po bëj sakrificë për hirë të një diçkaje, një natë ose diçka. Por, kur unë për një kohë të caktuar, e mundoj vetë në gjatë, në shtikla, etjere, etjere, duke qëndru gjithë ditën ashtot, edhe ndoshta më me posë edhe probleme shëndetësore, atëherë është... Po në momentin që të vjeshe rehatë, Po mos ta më ndaj i e ke shtiklat mes të misionit momentin që s'nina rahat. Po mos ta ka vesh, ka dorë në shpellë, ka dorë në shtëpi, do të më vesh. Nuk ka dalë në rrafsh. Po mos ta pin sikur ka dalë për shpellës, nuk ka dalë në shtiklat. Ai le pa zot ta dalim këtu la kret se da ka fal zoti desh. Po sa fut kot edhe ti. Kjo është liria më absolute e mund shme njerëz. Për momentin atu te kot. Atë që ekziston, atë që ekziston frizën i pun. Ai na ka fal zoti desh. Ai që ekziston frizën i pun. Deseksualizimi. Frizën i pun e kom unë e kom qit maspori atë. Edhe të më thonë gjithë Free the nipple. Kështë që mësë më kalë zotin. Nuk për free the nipple. Po del nëse ti del dish. Pra që është ka falë zotin. Go ahead. Që është të i ka thute. Që s'po del dish? Kushuna? Ti. Jo në. Për shak se i kom brëncu dhe në disa norma shëqërore. A, oke. Do më thonë norma shëqërore. Do më thonë për ndikoj ka të te. E vo nuk jam tërsisht i lirë. Qëta shumë nuk jam Diogeni, edhe me dalë aty edhe me masturbu publikisht. Edhe më vjen keq. Jo, ti bo qa dush. Qështo ka bon antik Diogeni. Kaj frit dhe vërsh të dhe përpore në 70 ka dalë të mbo seks publikisht.
Kështu që ti mundesh me dalë me këtë kabull, ja thotë. Nuk jam çaq i lirë, apo jo, nuk kam rënë në disa norma. Ama do të thonë ti më nuk është shoqërinë, se ti je çaj me të tjerët. Unë jam i vetëshëm që sam i lirë. Ah, je i vetëshëm, shumë mirë. Doni do të më vidësu gratë që shtikla. Mënyra se si sot e këshyrin trupin e tyne është seksualizim. Shëkqyrë të trupin e fanë. Qëka jeni të folë? Jeni pik jo, jeni. Në një shtikël, e cila është shumë individuale. Edhe shumë bukur. Unë si persona, unë si shëngjysh nuk e duroj dhe nuk e veshi. Po ja që Ana, shumë i duron, edhe i duron. Shumë individuale, puna e shtikës, unë mendoj që hupim shumë kohë këtë emision që për mua shumë i vlefshëm. Po simbol që i kemi për tema cila është më e rëndësishme se shtikla. Do më thonë se e kemi diskutu punën e shtiklës edhe një emision tjetër është gjuna me hup minutash se e kemi bajkit të kufizume për me folë për shtiklën. Shtikla është individuale. Dikush e duron, dikush nuk e duron, dikush e vesh, dikush nuk e vesh edhe me qika që zdojsh në u përmëndu. Shëngoj në falë, Paulina, sa më ndërprej. Për mua ke edhe më shme me i po atë u maturan të të grimosuna, qashtu, me flak qashtu. Se për duke në dretë me qitra. A je grimosën? Ku jam unë? Ku jete? Ku jam, në studion televizive. Për qa e grimosën? Për shikues për studion televizive. A e grimosë për ndë ti mirë për vetë, fillimisht. Për studion televizive për shkak të dritave. Grimi i vajzave të reja, që të fustane, janë objektifikim dhe au drejton rrugën vajzave. Ju tregon se ju duhet të veshni kështu dhe duke një sinuse. Shëngërë. Dhe kjo është fatkeci. Po jemi të bëjë zë, po mos të tuaj bre duke si një nuse maturante. Veshja një nuse për mua është fatkeci. Të veshësh me gjanat të tila. Po është për ti, është për ti, qka? Ama është pytje shia be ojzan. Është dashur të jenë veshur si fëmijë dhe si nxënës së shkollës nase. A je veshur si fëmijë dhe si nxënës së shkollës nase në shkollën e jo? E po le, ne ta kemi fatkeqësinë e tyre. Ne ta shihim të gjithë nësuesit. Se jena ta bëjnë atë që është madhe, s'po kuptoj. Ti po dua, ti po dua. Nëse gjithë shtona, nëse gjithë shtona, nuk ka të rashëgjim. Hajde ta trashëgojmë edhe atë fatkeqësit, mos trashëgjimit ose të shtypjes. Jo, jo, ajo nuk është për shtypje. Gjiksa është leçe. Po thash bre, se mos mundi mirë nuk e ke shvesh. Mos mundi mirë nuk e ke shvesh bre. Jo, moj Miranda. Po edhe na era kona dhe shumë kena naçi na një mirë që na dok çash të çka. Jo, moj Miranda, as nuk do doina më ama ai dorë në sallë, nuk do të thoj. Nat mosh, nuk den as çka është mirë dhe as çka është keq, sepse jo të pa ku mendu, sepse edhe mirë kam mësuar çka është mirë dhe çka është keq. Të i bëj vetë eksperimentet. Vështirë nuk duna më ulon fëmijëve. Na duhemi me punu për të mirën e tyre. Tash, na nuk mund të më kam perfekt prej tona, nora tona, 13 vjeç. Hajde ti lojë edhe mesa tona. Veç më thoi na shtypje krejt kohën. Jo, shtypje. Po na nuk mund të më kam perfekt prej moshës. 14 vjeç, 14 vjeç. Po na kena më shtypje. Mi lindi vjen, për 5 minuta në studio na duhet në shkumë grimu. Na kena me kujton 30 vjeç që e kena bo një gape. A e feminista nuk e feminista? Na kena me menu. Që e këmë bonin që t'gabim para pa kohë dhe se bëjmo, na këna me më fërbër qatë tanë. Jo, ashtu milion krejt, apo, për shka po flasim na, me eduku kështë një po flasim. Po jo na, po me eduku po. Që kështë misioni jam, dhe shta ju në të tërë, dhe shpo flasim. Po doken sinuse, je ka bëllizan. Po zonë je ka bëllizan. Po sinuse, po është bëllizan. Po sinuse e ndokë. Fatë këtësër sinuse. Nuk fëtu me komentu ma te, për realisht nuk... Dukja e nuseve, shqiptarë është gjëja më shumë që mund është mi pa nuse dhe doksorë. Për mund të përmëndime në mija. E me qka e të duk me asë shëmtushëm, kjo është të mashë, dhe është gjëna. Fmit, gjëna. Fmit, janë duk të për bukur. Nuk e di që shi ka thu, po do të shëmtushëm. Ata duhet më do të shëmtushëm. Ata po do të që shpo kanë qëtë më do. Edhe na ja lejojnë që të të më do. Me ka për shtatë shëmë për moshën e tyne. E jo që shkërkon, këshikja te zja halla, daja e tjetre, e kjo tjetre.
Ai duhet më dop për moshën që e ka. Dhe do duhet më ndje mirë me ato që urdhën. Si ata për që janë ndje mirë, janë ndje sigurt, se mos më ndje nuk e kishin bë. Se janë ndje dhe ti mirë, janë ndje dhe unë mirë kur janë vesh ashtu. Veç po bina në kundërshtim me çfarë votojnë, a krejt kohën. Që e kishim sa është. Çfarë kundërshtimi po bën ten kundërshtim? Me i bën sa po bën kundërshtim, unë po them që unë jam ndje mirë për moshën kur jam kanë çatar, ku më thon po dokna shumë bukur. Okej, sot jam pendu. Okej, ku më thon ku po thon ku bë gabim se ç'dosh. Mirë, po unë ku përjetu çatan. Unë në momente ku më jetu që ato edhe jam konë, okej, jam knaq, se po qohemi për bojnë ati ka shmove. Madura është knaqësi, madura është knaqësi dhe duhet më bo gjithë. Ato s'ka vendas për knaqësi. Êshtë knaqësi si kur të zhvillu në idin e festës për arritjet e deri tanishme e ju në idin e garës dhe trajtimit të vetës dhe shokve si kur ne jemi në tipihun e kushe dhe duhet me konkuru tash kush po e merë mis maturën, kush po e merë mister maturën, kush ma shtrejt e ka bli fustonin, kush ma shtrejt e ka bli kustumin, kush e ka pru veturën matë mirë, kush e ka fotografin matë mirë. Këto ju në mungesa elementare të një edukate e cila ka me i kushtu shumë kësoj shëshnje. Pra, nëse media ka rol edhe edukues, ideja është në këtë emisionet të cilin jemi mblesonte me bothirje për edukim, për knatësi gjithashtu, për për thjeshtësi. Ti zgjasim, kam të sa e kemi jërgonin. Pra, po e ka një jërgonin anë i zgjasim dhe Paulin, se mos me pos nuk i kesh zgjasim. Kur shkon me hinë burgje. Po mos me pos, nuk po ti po e përmen një ras, që po e dintë një ras, dë ras, po të lutëm se mos me pos nuk e bojnë bra, se tërkosh nuk është i dirat me shku me marë kredi me bleni pustan. Nuk ka Kosova Zvicër? Po përde një sa e bojnë janë, përde një sa e bojnë janë. Që që shduhen më dokë studentë, në zonësat? Kjo është ceremoni i qëmimi që është bëgjë në manesh. Po, unë e kom shku në maturë personalesh, po, okej. Qa është ajo, talavat, kana gjëgjë, qka është ajo? Nuk e di shë ashtë kana gjëgjë, ashtë të ndonjë zimë, a shka është? Ajo ka të bëjë kohana e shijës. Po kjo s'do me thonë që e të bukin ka. Jo, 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 ai organizëm ka të bëjë me mënyrë jetese dhe mendësi. S'ka të bëjë vetëm me çështje shëndetësh. Po duhet të ndihem rahat në momentin që nuk po shum dorë me gruçto, a u ndi rahat ajo me shtiklla, a u ndi leje çikën e djalin, letnien çashtu çu çdojnë munin. Nëse suni rahat është problemi i tyre. Morë unë e kam zgjedh me i vesh tokat e nata. Te ndryzja, ne nuk jemi në mirë. Me monitorim, natyrisht. Me monitorim. Investim me ushëm tu. E po ta shajë shia saj. Nuk ka shia shëngoj, nuk ka është është mendësi. Është mendësi shëngoj. E saj. Është mendësi, jo e saj, e shoqërisë. E saj, e nonës saj. Jo, jo, shoqëria. Çe çon po ta kërkon të shoqëria, të kesh të standarde të tjera për gjithë njerëzit. Nuk do të veshëshën ashtu, po të kesh të standarde që një vajzë dhe një djallë, djalli nuk duhet jetë gangster, edhe vajza nuk duhet jetë objekt seksi, bindu që nuk ishin veshë ashtu. Asa ta fmi, asa të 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 ideja vajzës ke një rast që u trajtu prej, për krejt javën e kalume prej mosës. Na tash po flasim për në përgjithësi për pikturën e gjon. Në pikturën e gjon, është pa të kërë vërë. E që ato që ka e kemi le dzu që një jo. Shëngëll, dëgjom, na nuk po flasim një vajt, apaskaqit një shok, apo një lule, apo një gjorpër, apo një krokodil. Na jena ka një thojnë, apo duken shëmtush, jemi të vetë të shirë. Ne po flasim për një organizim gjeneral, për një mendësi, po flasim për një struktur shëqërores, po flasim për një individ. Sepse është shumë i rëndësishëm të folësh për një individ. Çka po thotë kjo? Çka kjo? Vetëm mos marrë në shitrat edhe te gjimi, që po e përmend. Vetëm po pret ato gjëra që ka prezantuar ata në mbrëmjen e maturës.
Pse s'ka ndalë me diploma, me dalë me gjanat të cilat janë të ndryshme për ardhmën e tyne. Po me vesh fustana, me vesh katëllët, djenë, me shku me marë kjerët të shtrejnëta, me të rrëgjë të vesh bre fustana, po që nga ka lidi me vesh fustana, pse bre shmendurim me vesh fustana? Po pse shmendurim e fustana, që me komentu që shka vesh fustana, me vesh fustana? Po shmendurim, po qka? Fustana së shmendurim, por fustana të til, fustana të til, janë shmendurim, më qu edhe me i komentu fustanat, na që të është mendurim me uquar me i komentu fustanat. Sa është mendurim që i ka vesh fustanat? Mindru prioritetet, veç që kjo du të me kuon ma kresë, mindru prioritetet, që mëse pasit gjithë atë presionat, dhe më mirë fa presioni pëse që kështë të i për më dalë, me menu një vjetë për matur, për më do bukur. Po pajtojemi, po pajtojemi që i shkuan ma mirë me organizum dryshe gjithë shka. Mo veç në sa nuk po më pëlqanë, pëse po merëm ata fustona a i grimë. Jo, jo, zërë më mirë po merëm, që me që veç po fanë për merëm, se shumë bukur e ndërë. Po të asim për mendësi, jo për një materialit. Se nuk e ndronë të i këtë pjesën e fundit, kur thejë bërë nuk e këtë këta. Po, pikrish, do më thonë, në sistemi arsimor, familja, mos fokusojnë të fustoni, veç. Pita ma herë, nëse gjatë vitit angazhohen fëmija për me bo sana ma shumë, ose me pas aktivitetet të tjera, atëher këshin kuptu që matura është një pjot, edhe s'ki nevoj mi atë zërë qatë shumë. Feks, edhe jeshë më okej me gjithë. Po, na qatë këmë bëllë, unë Po në Shqipëri, po në Shqipëri që e kanë atë ekskurzionin kur dojnë me shku, du diopit dhe me vazje prej babes, dojnë me shku dhe rishë të shku, së shtu me të kush pa shku. Jo, për që pa? Ashtë, një javë, duhet me marë, a shkoj, a më leni me shku, a së më leni me shku, alo, po që e kanë? Po fit, edhe në shtetis mundet me kalu një fmi pa autorizim, pa kujdesarën e ti. Po, në nuk përflasë për autorizim një gjo normal, po duhet mu dhe ju? Për fëmi, bojnë aktivitetet tila, bojnë ultime, rrimë bashk, bojnë ultime, rrimë bashk, në krejt botën, bojnë ultime në përfandën ndryshme. Ata e duku edhe me uformësu, nuk i kanë vendet në plotën e lokale. Qaq largë rrinë vajzat edhe djemë për njënjën tjetërit në aktivitetet, qaq largë rrinë, sa në ndrëmet maturës e presin të anër me skallu ka të lakë, po jo. Kështë adosh për fund mon, më këtë dhe njerë të tema bështore e emisionit që ka qenë bullizmin. Gjatë kosa, bisodeshme më kujtu një fragment këgjoj i bukur që kësha pas shef me ledzu të fajkonicës, i shkrum një mjenë që në njëtën, ku flet paka shumë për logikën bullizuset shqiptarve. Thotë, në e bëf gazetën me fletat më dha, shqiptarë dhe të thonë që zmshihet dhe të letë. Në e bëfsh me fletat vogla, dhe të thonë së është gazet për liber. Në e shtypsh me fletat tola, dhe të thonë së këndohet dhe prishin syt. Ama shumë e vërtet. Në e shtypsh me letrat trasha, dhe të thonë se i hamal e kërkën të ambush është vend. Ma poshtët, në fësh bët për Turqin, i e paguar prej sultanit. Në shkrofsh rept kundër Turqis, kërkën të tjap sultani të hola që të apushësh gazetën. Në shkrofsh të skresht, do të thonë se së është gazetë për gjithë shqiptarët. Në shkrofsh gegnesh, prap ashtu. Në shkrofsh në një gjutë përzimje të dyja, do të thonë që zdi shqep. Në shkrofsh gjysëm gegnesh, gjysëm të skresht, do të thonë se është qervesh. Ma në paka shumë është logika e njerë. Kërë bjenë që nejemi gjithë mund të faknashur. Po, fekë, edhe gjenë behane gjithë shka. Këtos probleme qenë... Po, këtos probleme qenë... Po, këtos probleme qenë me qenë pak i shkurt me tropë, se të thujnë shkurta besh. Me qenë i gjatë, thujnë i si bandet. Me qenë i bardhë, thujnë sëra këqë. Me qenë me sytë e verdë, thujnë sy verdhë. Me qenë... A një dhe s'ka në ajtan kje që me thonë sy verdhë? E, një normalisht në këtu sot e dënum këtë bullizmi që ka bo asaj qikës. Edhe ka qenë fatkesie madhe kër i ki po njerës ngritun në shoqëri, që kanë emisione, që kanë emisione, që ku me jakëzakonisht shumë, që drejtojnë edhe media. Po, fatkesisht, e të mërshme. E tash, na do të me luftu vazhdimisht që të logik. Edhe krahas luftimit që saj... që sa i ndisë modhe të maturës me kritikurë bullizmë. Milenës dhe po ndërprej, në fakt se e pash sulmin ndaj asoj vajzës,
pash diçka normale për shoqënin tonë dhe për burrat e kësaj shoqënie, se me burrat më të mëdha e komentojnë edhe kritikojnë. Zakonisht kur e shohin një grua zojën, edhe një grua që po çon përpara, shohën me sulmue, me bullizue, me mundue, me zhdukë dhe me hjekë. Pse kanë kritikuar dhe gratë, edhe më të madhe. Tash, nuk e më hova. Gratë janë problem, ishtë një shoqënie patriarkale. Gratë janë thronën e parë, po dhe gratë janë patriarkale. Ne s'flasim kundër burrave së grave, s'flasim për mënzim patriarkale. Por, absolutisht gratë janë agentet patriarkalizme, nusë me konë, një pjesë e madhe e grave. Patriarkalizme së mundet me mbjetu. Do më thonë, aty janë thronën, vjen e parë thronët. Pasa ne jëmë burrat, a mas pari du të me luftu me gratë, masa ne vazhdojna me luftu me burrat. Edhe kjo është fatkeqësi, kjo është mund vjen keq për ato gra, të cilat dalin edhe flasin kundër grave. Kemi një video virale që shbuan në TikTok edhe në vende në rrjete sociale, një gru kur flet për burrin e për grunë që burri është para gruzë gjithmonë. Edhe mi pa komentet të shëngëll, për mu janë mjeruse, janë neverice. Unë e pas një intervjist e Pinkut edhe tha, aji personi, gazetari, ja bo një pytjen, tha që amenën, tha ti për ftyrën e Madonës. Edhe kjo tha, unë e tha, këm bu, tha një album, tha 3 vjetë, tha më ka vdek baba, tha dhe këm arrit me kriju një kongë për vdekje në babës tem, tha dhe ti për më vetë, tha që shpëtdo këtë ftyra Madonës, tha. Mendo. Tha ti dush me më vetë, tha për jetën e Madonës dhe sakrifisa që i ka bo ajo që neve me nga qelë rrugën, tha jo për ftyrën e Madonës. Exact. Edhe tha, këtu nuk jena tha të ungrit, na tha, qka i kam bën këtë pytje. Kështu që, tham na, në qka dhe që bën, nuk pytet, a thu, si a ke bo që kem rride i qëto, po, qa ke bo dhe qka ndryshem ftyrë? Po, si qka kështu... Shijet vetëm si objekt, Ana. Exakt, do të më thonë, kjo egziston gjithë ka në përbut, nuk është vetëm të na. Sigurisht. Po, të na, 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 por që me pa qëtë shumë gratë, cilet këshin komentu në një link ku një prej këngëtarëve thoshtë se gratë janë barabarta me bura me këtë shprejnë e famshme që e kanë vesh kur hypin skele, edhe me pa shumë gratë të cilat pajtoheshin që po, ne nuk jemi të barabarta me bura sepse ata pa në shumë anë këne. Po, e këta desha me pa, në desha me pyt këngëtari në fjallë që s'pja përmandi jamë, në desha me pyt, deshta me pyt, a janë të barabartë ata burra që ypin skele me ty fillimisht? Janë klasa ma është ty për në punëtore burra. Milen, që në kafet, në restorantet, ku rënë qaj këngëtari në fjallë, këta burrat në skele nuk mujnë as me hypë. Nuk hynë, nuk hynë. A janë të barabartë ata burra me gruan tënde, që e bën jetën super luksoze që si shrijet në për jetën sociale. A janë të barabartë fëmijet, aty në burrave që rrinë në skele, me fëmijet tu që shkojnë ndoshta në shkollat ose bëjnë pushimet më të mira në elitare. Pra, burrat në skele janë edhe njëherë mos na marrni për barazi gjinore. Burrat në skele, burrat që punojnë punkrahu, në ndërtimtari, janë njerëzit më të shtypur në shoqëni dhe në secilën shoqëni dhe në secilin vend. Pra, ata nuk konsiderohen hiç, paguhen tepër pak, familjet e tyre nuk kanë kurfarë privilegjesh, madje s'kanë as kontrata dhe sigurime shëndetësore dhe keq trajtohen, dhe trajtohen më së keqti. Për atë kategori, ne duhet të flasim për drejtat e tyre çdo ditë. E ju ti marrët se ata gëzojnë të drejta dhe themi se gratë do t'i marrën të drejtat kur hypin skele. Njerëzit që janë në skele dhe që bëjnë punët e grahut, që janë shumë të ndershme dhe duhet më respektu, janë njerëzit me të shtypor. Kështu që mos ta hapim na këtë temë, ideja është fatkeqësi kur i dëgjon njerëzit që kanë njerëz pas vete dhe kanë as shumë ndikim dhe kanë fansa të ty në diri sajton këtu gjana. Për me është fatkeci. Kjo është përveç se është fatkeci, unë e kisha hallin të qëndrimi shumë grave, të cilat edhe në shkrujnë dështa se cilin për njeve nuk e di, po mu s'paku, më shkrujnë edhe shumë shpesh më kritikojnë për qëndrime që i kam me idin që unë duhet me qëndru në formë në asoj se si shoqëria jonë ka qenë zhvilluar dhe se respektin më të madhë në shoqëri gjithmonë e kam pas dhe duhet ta meritojnë burat. Pra ka gra në këtë shoqëri të cilat vazhdojnë edhe mendojnë kështu duke në nëshmu vetën, mu, ty dhe se cilin edhe vajzën e vetë ndoshta. Prandaj, ka më regron këtë që unë po thërë. Ka, po thërë që na... Thojnë që burat meritojnë ma shumë respekta. Burat me arsytimin që burat në shumic janë ata që e sjellin ushimin, blakën në shumë e të këtë. Këti këna në emision dhe vërë. Së të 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 Po jo bezonë se... Ti mundesh më banë në rëzumë në nerva, po në të qka du. Jo, po jo zonë se nuk mund më banë se nashtë në nalu. Po na nuk mund... Në kështë nalë, këtë të gjithë kita me më folë. Vajza se... Po na shko në mendja, se u bo me na shku mendja, e bënë me na shku mendja, u dëke shumë bukur.
Edhe krejt më njërën të tjera, më të kërën më të kërën për krejt. Po pëse përso sinusë? Sinusë dhe? Po jo, se duke sinusë. Se personë që ishe... Kana gjëgjë që ashtu ishe. Patë këtë sështë, ajo kana gjëgjë që ma shumë dume, unë të zdiqë. Mbramjet maturës dhe kana gjëgjë ishe të njëjta të fustane. Po për to, mbramja e maturës... Është special, është një natë special. Pra, një shkrimtarëve edhe për këtyzve më të mirë. Po nuk po flasëm për nusën me dimja, po flasëm për dërë vajza të reja, me disa fustane, me që i kam peshme nuk një mirë pa speciale. Nuk janë qenë shëmtume, nuk janë qenë shëmtume. Me ftyren e një fëmije të 17 vjeqë, bre, Miran. Po i kena posë dhe na qatë grimë, kur i kena posë 17 vjeqë. Po nuk arsë të to, nuk e bërë një fëmije, bre, Miran. Po anë dhe pëpoj na që ka shmo dhe një nërë, ka vendume, bre, një grimë, le ta bë një grimë. Na jemi këtu me tregu që në një moshë të caktuar, prioritetet tash mund dhe kanë dalë prioritetet, por jo bre, jo sa është mendësi, është mendësi, është fëmijë, është prioritet, prioritet se nuk mund me ditë a ka pas prioritet fustonin apo rrugimin, ku më ide? Prioritet e ka pas deri se fustonin, se ke pas kanë që kanë ai funsona, ashtu. Ne jemi gjithë të ndër natyrën, ne gjithë jo të kishim të fol për çë tem. Edhe vazhdimisht fatkeqësisht, fatkeqësisht se pse nuk ndryshoj. Ka punë ta shojnë në natë, nuk është punë e madhe le dokën çu zgjan, çapo na jeni. Është ideja e çasoj çka ne po e themi, ndikimit të masës megalomanis, futjes në borgje, po, faktit të jetuarit të disë. Po, ane, mos të drejtojmë i maturante vetë, ju drejtojmë i tjetër kujt, kush e ka fajnë. More, i sistemi është, i cili po indikot si të me me duku keqë. Po, pra, sistemi, këtë se përtojnë anë shumëtuar anë shumë të ndë i këte. Po, shumë të më është. Po, s'kena pëse me thonë a që të sanë, pëse me thonë. Sëpse është po, shumë të më shumë bukra në gjitha. Ama, ti po mendojnë që duket keqë. Ato bukra janë. Ato ndihen mirën çat grim. Edhe nuk është e drejtë prej neve me thot, po dukesh keq, sepse po përfundon si çat një jap. Ne po çe kemi pa në rrjetet sociale. Unë s'po duhesh me komentuar. Nuk kemi të drejtë, na nuk kemi të drejtë. Unë çon të bullet të dikujt. Je shëmtu. Shumë bukur duken. Ja, është okay, është korrekt. Shumë jashtë jemi dy. Na nuk kemi të fol për maturantët. Për maturantë të janë të flasin. Jënë këqia. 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 Mënyra si po të bëhet, është shëmtuar. Mënyra se si po imponohet, a e të gjove pa ulinën që ka tha? Të duken, ajo është gabimi. Nuk jem të thonë të kushe pa ulinën që ka tha. Nuk duke të bukur të të mdhët vjesh me gjitha grim fëtyrë. Të mdhët vodok si ka të është keqë. Po, pik. Nuk i nevoj më do të marë në vjetës të që je. Jo, unë pajtona më onë, në këna dy kritiku... Nuk i nga të kritiku, kritiku maturantët. Disa amat përveç shumë ose një gjenerat të maturantëve. Trendi, mendësim. Nëjna të kritiku sistemin vlerur që qëndron prapa që pritëshmerive që e bën burrin, më duk që është duk mbrëmën e maturës, edhe vajzën që është duk mbrëmën e maturës, ose edhe burrin që është duk në jetën e përdiqme dhe grun që është duk në jetën e përdiqme. Në atë që kjo sistemi vlerur është problematik, për shkak se neve nga kofizon lirinë në disa standardet bukuris, si për burra, si për gra. Rëndisë për qike, më është e rëndë, që qikesht. Normalisht, më nga indikon... Dëshpërën, njerës ka njerës që dalin për maturës dhe dalin depresion. Është te për rënë, do më thonë në përgjësi. Po, sigurisht, ka me pas shumë komente, tash sonë të për ty, që e ki bo flugve, ka me po për mu ju. Që, unë për shumë, i kom hek extensions. Po, për mu s'ka me to. I kom bo vendimi matë mirë njëtë, qka po qonë anë me qitë extensions, a për me ditë. Se, unë, ku mi ka falë zoti mu flugë, Sa unë qona me qitë extensions? E nëjna të kërdu që të kërtu që... Tashti, do me thonë kjo... Po, që të komentu të ty... Po, unë qona, mi gjithë që prekë, ku mi ka pojë zonë të qërpekë. E të me thonë, e së pak, asë fajt nuk i kom gjithë. Këshërë që të kam jenë? Që, fajt i kom, katastrofë. Ma ofër, ma katastrofë nuk di ako. Jo, do me thonë që e katastrofë, se si unë gjithë pak, po së mënaj që e katastrofë. Me standard dhe bukuris, po. Po, jo, lem, se shumë jashtë jesë unë të primatë. Jo, s'jam një qashtë unë të bashkë një Lofti kom të pan gjithë, ta do më të se unë e muqu, shumë mirë. Me ja bo atë mu një vete për çka.
Për më duk me një fotobukë. A ke boni arë, po? E ke boni arë? Të më thosë lëk të mi arë, kom në gjandë të të përshme. A dipë se ona... E nëse e bëjë, unë jam media zëmë, unë jam artiste. Që? Jo, jo, të shpak, unë jam artiste që mund më se nuk më duk në videoklipe. Shumë ndryshe. Jo, edhe njëtën e përdeshme, edhe njëtën e përdeshme të imponurë, tonë. Faktisisht, edhe njëtën e përdeshme të imponurë më duk të bukur. Po, edhe jetër përdeshme se ta bëni foto se... Më ka ndodhë, më shku të frizirin, më ta bëni foto si duket Ana kur shkën të frizirin. Qka si po duk, në qka duk, në si njerë duk. Sa keq duket, jo si duket. Ose sa keq, ose sa mirë. Shumë keq duk na kur shkete frizer, shkoj me ndreshë për plak. Unë si ka dalë pitushit, po mërë dola pitushit nuk janë perfekt. Nuk ka falë sot i ma për të mbukë. Po del pitushit. Po du me thonë dhe, po qka është asë jenë ta më do bukër për del pitushit. Minë su qika të reja me unështru, ndaj që e në të zirë. Vishta, i të zirë një prajme një minutat e fundit, në praktik të shkurtit. Më ka rrash shumë shpesh me pas trajnive të ndryshme me vajzat reja gazetare edhe vazhdimisht ju kom folë për sfidat e terenit, sepse unë shumë vite e më konë në teren. Edhe në muhabet të si për ka qenë teme lirë dhe kanë qenë shumë të quditura me faktin që si kom gjerosë plokët asë njëherë njetë. Asë njëherë njetë. Si zbardë, se këtë rëndë kime fillu. Po mirë, kur të zbardë, dhe ideja është që si kom gjerosë plokët për shkak të trendit me ndryshume, kretë regullë, është individuale, po e themi, por shumë shpesh, trendi i gjithë shëshnija e me ka qenë me gjerosë plokët. Edhe kanë marrë si qudi vajzat të cilat kanë qenë shumë atë reja se une. Dhe qka vresha të vajzat e reja, të cilat ishin gazetore dhe ju kom folë shumë për sfidat e terenit, ka qenë dëshira për me u duk. Edhe kjo ishë presionit të në punë. Presionit të në punë, i ka po shumë shpesh që ato kur kanë qenë para kamerës me humë vetën, sepse pyqe e parë ka thonë nalë edhe këshyrim që shpëdokna. Ja ku po pëdok është pas mirin botë për qëndronë që ka kime folë. Êshtë presionit që saj masës që ja u bon grove, vojzave të reja, studenteve dhe të gjerve, që shpëdokësh. Se ka këtë presion, Milindja? Jo, kështë të tonë të përfumë. Idealit e bukuris janë të ndërtu me mbi stereotipe gjinore. Po shamë, unë e kur nuk i bëjt thajt, kur nuk bëjt për dykyra, që është minikyra. Pa, asë të pratë, kërko shë të vote? Me bëjt, i ha thajt. Ti zgjuzon mi hanë shoj. A do të jem katastrofë? Unë kam longer po e kam lëvuar se zgjuzon. Ti e ta të mos. Unë kam flokë të thinjë, no? Kurkos son thap se sinjeros flokt. Po dhe. Gromi sinjeros, do të thap sinjeros ti thonë. Tek zëmon, ku e po kjo është doli për kurisë bu. Prandaj mos ti nënshtrojmë edhe fëmijët ndaj kësaj mendësie. Ky është edhe gjithë mesazhi. Ju falenderoj sot shumë për këtë debat zjarr që na jeni dhënë. Unë do të thonë ndaj në lind. Paulina, Ana, faleminderit sot shumë. Po, sot është këtë është jashtë temës, domethënë, është full moon, kështu që manifestoni dëshirat dhe ëndrat e juve njëtë dhe mos u merrni me sa anët kota. Full moon domethënë hëna e plot. Po, dhe din çfarë është besa. Edhe bëni sa më pozitiv. Full moon e dini ju. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot me neve dhe i falenderoj sponsorin ton Haggis, zgjatin produktet amerikane për fëmijët tuaj. Lëvdusa më ka tek më shumë e boni fëmijë, vesh më i bleq këto produkte. Dora nza ja vlen me bo, ja vlen me boni lloj. Mundesh me gjithë nusën. Ja vlen në buni në lukës, se vlen në shetë produkt. Po dhe nënë së rëgote, po dhe ndonë se feminizmi nuk e përkrat. A ku qëre, unë si nani dy fëmive që i kumë përdor Haggis, atërë të thëmë edhe një herë kështë. Bënë e fëmi. Ekstra zonës. Bënë e fëmi vëshmi përdor Haggisën. Ju falë ndërë shumë që ishtë sot me neve, në shihemi javën tjetër, natën e mirë.